Kuksi po vjen përgatitjet në Pezelmës në pritje të pjesës së dytë të sezonit. E shtuna ishte dita e parë pas fazës së kaluar në Turqi, ku u zhvilluan dhe tre ndeshje miqësore. Trajneri Armando Cungu tha se objektivat mbeten të njëjtë. Unë edhe për këtë gjë kam marrë te Kuksi, e kam pranuar këtë ofertë. Më shumë se dëshiroj, unë nuk e dëshiron askush tjetër, ndoshta as presidenti Gjici dalën kampion. Grupi është përforcuar në merkaton e janarit, një nga afrimet është Vasil Shkurtaj, duke shtuar konkurrencën në sulm në pozicionin ku luan edhe Reginaldo. Kërkon që të jetë zgjidhja e parë, kështu të paktën pretendon sportisti. Nëse flasim për aspektin profesional, mund kërkohet për të bërë zgjidhjet më të mira të mujtëna në interes të klubit dhe në interes rezultateve të klubit. Javën e ardhshme Kuksi do të luajë në kupë me Apolonin, ndërsa takimi i parë në Super League do të jetë ndaj Laçit.